سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم. Falënderimi, lavdërimi I takon Allahut, krijuesit të gjithësisë, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Dhe salavate I dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që e pasojnë atë deri ditën e Kiametit. Temën për cilën duhet flasim sonte insha Allahu Teala është se nduar të kuj duhet të lihet ummeti. Allahu Azza wa Jall kur I krijoi njerëzit, te këta çoi edhe pejgamber, të cilët duhet t'i udhëheqin edhe t'i kujtojnë që sa herë të dalin prej rrugës së Allahut t'i kthejnë atë. Mirë po, çdo kush vepron, shpesh herë e morin edhe buen udhëheqjes të njerëzve, njerëzit të cilët nuk e meritojnë. Për këtë hall na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith ku thotë se do të vijë një kohë kur ummeti I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam le tattabi'un sunana man kana qablakum, do të pasoni traditat e atyre që ishin para jush, shibran bi shibr wa dira'an bi dhira', pllom pas pllome edhe hap pas hapi, walau dakhalu jahra dabbin la dakhaltumuh, por sikur edhe ata kishin hi në birë të harducës, edhe ju do të kishin hi aty. Do ndodhe që njerëzit do ta humbin drejtimin dhe orientimin se ku të kthehen dhe këta marrin për udhëheqjes. Më meritori që e meriton, njeriu më meritor, cili duhet udhëheqjes, të jetë udhëheqjes I njerëzimit janë pejgamberët. Nga se vetë Allahu Azza wa Jall në Kur'an na ka përshkruaj se si ishin këta njerëz, për çka Allahu I zgjodhi këta për të udhëhequr me njerëzit. E tregon një ajet ku Allahu e tregon situatën e Muhammedit alayhi salatu wassalam: wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi ayah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mërzit shumë për popullin e vet. Ja ka dash popullit atë që ja ka dash vetvetes. Edhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte I pari I cili e pasoi këtë rrugë, nga se e dinte çka është kjo rrugë Islami, pastaj çashtu si ja deshte vetvetes këtë mirë, ja deshte edhe ummetit edhe krejt njerëzimit. Sikur ti, thëtë Allahu Azza wa Jall, ti të mbërengos shumë ajo situatë kur ata nuk e pranojnë Islamin. Po in kana kabura alayka i'raduhum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aq shumë sa që është mërzit, pse ata nuk e kanë pranuar Islamin, edhe do të jenë, çka është rezultati I kësaj, do të jenë lëndjekësje e zjarrit xhehenemit ditën e Kiametit. Keni ka brengos shumë. Kush don që ta djegë gishtin e vet pak. E çka mbetet
të digjet në xhehenem i tërë trupi edhe për gjithmonë. Kjo brengoste shumë pejgamberin e Islam. Ky realitet që do ta përjetojnë të gjithë ata që refuzojnë këtë fe. Atëherë shka kërkoi Muhamedi alayhis salam, Allahu thot për kësaj brenget madhe çka e kije se ata nuk e pranojnë Islamin dhe nuk pasojnë ti çka, thot ti nëse ke mundësi çka do të kërkosh. Në të vëtëgje nefekan fil ardh, ta qelish një grop shumë madhe veç të bindish, të bish dhe një sen absolute, aleikum selam. Të bëjsh dhe diçka çka se ne bën e kërkush veç që ata të besojnë tej. O sullaman fi sama, ose të bëjsh disa shkallë, të lloje që të hipin njerëzin qiell, ndoshta pi agjë kur do të hipin nacionalt edhe do të bindën. Ose kur do të u bësh diçka të pamundshme, ata do të bindën. Nuk kishte më variant se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si ti binde ata në rrugë. Të gjithë format i praktikoj dhe krejt çka ishin të lejushme prej mënyrave të veprimit në thirrjen e atyre në rrugën e Allahut, të gjitha i veprojnë, mirë po s'kishte më tjetër variant. Edhe Allahu tregon se nëse çfarë do të gjishte në një variant tjetër, edhe atë ta kishte shfrytzuar. Mirë po çka? Nuk është ashtu. Nëse ata nuk e kërkojnë udhëzimin, Allahu nuk u jep udhëzimin. Do të thonë ke njëri cili ishte shumë i mëshirshëm për umetin e vet, ditët e para kur e zbriti vahji edhe dul, tu tregon e njerëzve se i ka ardhur një punë shumë e madhe, cila i mëson për jetën e atyre dhe qëllimin e krijimit të atyre. Hipi me një kodër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe çka u tha? Ana nadhirul uryan. Nadhirul uryan. Unë jam këshillues patesha. Çka ishte kjo tek arabët? Kur ndodhte dhe një fatkeqësi e madhe çka, njëri dilte pa asnjë tesh, hipte me një kodër, edhe për ti të mirë ju se din çka do ndodhe, ose ka një ushtri mas jush ka ardhur të shkatron e krejt. Kishte njëri. Çashtu edhe kur i sulmoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, kështu ndodhi me njërin cilin e çoi Abu Sufjani dhe shkën Mekë pa tesha, u tregon njerëz se ka ndodhur një fatkeqësi shumë e madhe. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur në këtë situatë, kur vin një njeri edhe hip në kodër, i zhveshur, këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i veshur. Mirë po thot jam sikur ata, cilët u paralajmërojnë se do të vijë dikush edhe do të eliminonë juve. Nëse kjo është me të vërtetë aq e madhe, se do të vijë keni një ushtri, edhe do të eliminonë, thot kjo në krahasim me atë çka thiri unë është pak. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse thot u lajmërojsha për një ushtri, sikur një ushtri është mas këtij mali, në kësaj kodre. Kodra e madhe ka hip me një nanën e kodrës edhe përpara i ka të gjithë Mekasit. Thot sikur t'u lajmërojsha thot, se ka një ushtri shumë të madhe, edhe ka ardhur të shkatrone të eliminone krejt juve, a do të mbesojshi? Ta kretë, ti je siddiqul amin, ti je i sinqert edhe i besueshëm. Subhanallah, kërkush nuk ka dishuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka ndodhe? Thot atëherë, nëse unë e qenë kënçaj cili nuk paske fije dishimi, atëherë u tregon fejnë Allahut, se ti i zbret vahi, liber prej Allahut, edhe se ki është i dërguar i Allahut edhe kështu me radhë çka përbën feja. Mirë po çka? Dikuj nuk i konvenon të kjo. Edhe i pari i cili e nënçmoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte mixha e tij. Edhe pse nënçmoi, çka tha? Ki është rënavec, ki s'është mirë fort, nuk është njëri në rregull. Unë e di se unë jam axha e atij. Edhe njerëzit i besojnë atij. Pse njeri ma pjak tha? Di besojnë, mirë po çka? Tu nuk e besojnë se ki ishte ma i bindet, ose njeri ma i mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po u konvenon të atë që unë e thonte. U thonte ashtu si e dushin njerëzit, si e donte hamendja e tyre. Ata dushin të vazhdojnë me çfarë cëllanishe. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ala me haç. E torturuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E shtipën. Për çka? Për çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej fillimi nuk dul të hike prej atij. Dëshkën me një popull që më duan. Mirë po jo, as Allahu s'don të kështu. Çka ndodhen? E bojkotuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk i lan ushqim, s'kishte çka të hanë, thot një prej sahabëve, kam gjetë një copë sadora, një copë likure 3 ditë kam hongë. Si kanë thonë, pse muslimani ke pranu islamin edhe s'ka për t'i ushqim, nuk i shesin edhe zblejnë as gjopi ati. A veç kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për Taif, kur e pa se këta
s'besojnë Mekasit edhe janë ngushtuar shumë situatën Muhammedit alayhi salatu wassalam dhe faktikisht do të thotë çka boni unis për Taif. Si e pritën Taif? Murën gur, i çon robët edhe robreshat e vet, edhe fëmijët, edhe than kur do vijë ai se kanë gjuhë se do vijë Muhamedi alayhi salam. Edhe ngurzonja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në ditë gjelmosha që pejgamberi sa duke u kthyer për Taifi e tregojnë rastin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ndalën në kopshtin e tij, thot i përgjakosur deri gjaku i kamrit deri te themra e komës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e lën popullin e vet, se janë të rrezik shumë madh. Do të hinë në xhehenem, do të digjen për gjithmonë pa kufi. Një rrezik tepër i madh, jo rrezik që do të vijë një ushtri do t'i likuidon edhe u kri punën e tij. I lajmëron edhe i kujdesshëm deri pikë të fundit, edhe pse gjitha ata tortura i përjetonte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë po i mëshirshëm, çashtu siç ishte i mëshirshëm i donte vetes të mirën, çashtu u donte edhe popullit vet. Çka ndodhi? Në këtë hall i mërzitur, i përgjakur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vin Xhibrili alayhis salam. Wallahi se njefim Xhibrilin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka hap njerë se i ka pa 3 herë jetën e vet Xhibrilin formën e vet. I ka ardhur formë njeriu, i ka ardhur vetë si zo, edhe i ka ardhur disa herë, edhe ajo është 3 herë në formën e vet Xhibrilit e zot. Thot kur i hapi flatrat e tij, në një hadith ka ardhur në një transmetim se ka mbi 600 flatra, fleta. Kur e hapi thot u mbyll qielli. S'kishte vend qiell, nuk shifsha kur gjo përveç flatrave të atij. Krijesë e madhe, veç nëse thot Allahu bu, diçka u kri puna. Thot o Muhammed, i përmalluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ta pranojnë Islamin. I lënduar këtë këqijat, e torturojnë pejgamberin e sallallahu. Pse va don hajrin atij, subhanallahu. Edhe çka? Thot a don me mu thot janë melekt e kodrave. Veç të ujtej. Le të krijet puna atij, thot i kapim edhe i fusin për fund. Çaq, nuk ka nevojë më shumë. Luftën e Bedrit, Allahu çka thot? Kur çan melek ndihmë muslimanëve. Nuk i çon se Allahu s'mund ta fitonte luftën. Çka thot më në fund? Thot ne u ashtum për të qetësuar muslimanët. Pse i shton? Pse çon ushtri ndihmë muslimanëve luftën e Bedrit? Pse Allahu s'an thonte buhet dhe buhet? Mirë po, kur do të thush muslimanëve se keni ndihmë që kash pak më të qetë, pak më të rahatshëm, më të guximshëm. Mirë po, nuk kishte nevojë për të fituar lufta për çun melek. Se Allahu veç të buhet dhe buhet. Shkatrohu edhe shkatrohu. Mirë po për të qetësuar muslimanët. Kështu mundesh të ti shkatrone Mekasit më një herë. Le të shkatrohen edhe të ishin shkatruar. Mirë po i thot pejgamberit alayhis salam. Mos u mërzit se ata kanë ushtri, edhe ata kanë grumbuj, popull që këtë për një edhe një për këtë janë. Mos u mërzit për atë. Se melekët e kodrave veç i marrin edhe i shtin për fundi që mos dihet varret e atij sa thellë janë. Kodrat ti morish, ti çesh lart edhe ti përplasish poshtë. Kështu ka bëu popullit Lutit alayhis salam. Faj'alna 'aliyaha safilaha. Edhe e bëm vendi ku ka jetuar populli Lutit vend me lartësi mbidetare të lartë. Edhe çka thot Allahu, i ka ngrit tokën me lekë të mëdha. Krijesat e Allahut melaiketun ghiladun shidad la ya'sun Allah ma amarahum. Kur Allahu i urdhon për diçka edhe u kri puna. E vulosur ajo e krimosh 100%. Se ata nuk i thejnë urdhat e Allahut asnjëherë. Edhe çka i ngritën nalt edhe i fundosën. Edhe shtash është pika më e ulët në detare. Do të thonë vendi ku është mes Jordanit edhe Palestinës. Mundeshte pejgamberi sa vesh një fjalë, një urdhër të jepte, edhe të krijet populli i Mekës. Edhe mos dëgjoheshte për ata kur gjë. Mirë po jo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. I lutet Allahut, e çka i thot Xhibrilit? Ndoshta thot Allahu pikorizit këtire do nxjerrë rob njerëz që do të adhurojnë Allahun. Pikorizit atin edhe me të vërtetë ç'është ndodhi. Pse nuk tha ndoshta Allahu do t'i udhëzonte? Njeriu kur e bën zullumin, bën shumë zullum. Edhe e tepron zullum derisa më nuk vuloset zemra e tij pi zullumit. Prej harameve, kur një njeri vazhdon me harame dhe nuk dalet, nuk i kthehet Allahut,
edhe se ka ndërmend të kthehet Allahut, arrin situatë kur thot Allahu e për shumë Kur'an, bëhet zemra si kur gur. Çka ngjon guri? Si thon populli, i folën murit, i folën ti. I mbulohet zemra, i bëhet gur e fortë dhe nuk kupton asgjë. Ose me një hadith që ka ardhur se si bëhet zemra, si ena e kthim ka e prapa. I kishte humb shpresat prej atyre, prej udhëhecëve të Mekës dhe prej atyre. Dhe thot, ndoshta Allahu do nxjerrë për gjeneratave të reja që do të adhurojnë Allahun. Kjo ishte mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka i bën pejgamberi? Ja morën pasurinë, e larguan. Ja lan vajzat. Ishte vajzat, di vajzat e veta i kishte të martuar. Ja lan pse bojkota dhe kërkush mos martohet me vajzat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përzon pi shtëpiave të veta, këtë Mekasit. Çka ndodhen? Shkon në Medinë pa kur gjë. Erdhi rasti kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duheshte të kthehet në Mekë, të shlironë në Mekë. Edhe ndajti ushtrinë 4 pjesë. Njëra pjesë, një komandant i kësaj një pjesë të ushtrisë, një prej sahabëve radhiyallahu anhu, tha sot në erdh shansa për ta bërë Mekën kasaphan. Për derë gjak Mekë. Dhe gjon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fjalën e këtij komandanti dhe i thatë zbrit ti pikali edhe ti do të jesh ushtar e djali jot le të jetë komandant. Subhanallah. Dhe kush e akuzon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se ky është njeri musliman janë terrorist i vrasin njerëzit. Subhanallah. S'është muslimani i nevojshëm edhe nuk ka as problem ka Allahu nëse shkon ta vrasë për inat njeriu. Wallahi nuk ka as problem. Unë kam marrë se ti e Xhafir do të vrasë të kombinoj. Që kërkush lëndohet edhe pse janë mushrik, edhe pse janë armik të Allahut. Se nuk don ai të jetë shkak ta mbisë dikë edhe ti të shkon në xhehenem. Po ndoshta thotë do të ketë afat edhe pak do të shohë diçka pi mirësisë të Islamit edhe do ta pranojë Islam. Edhe çajo është realiteti. E çka ndodhi Abu Sufjani u bë krijetari i Mekës e pranoi Islamin. Kjo është fitore për atë. Ad-dallu 'ala al-khayri kafa'ilihi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bi rregulla. Thot ai i cili e mëson një të bënë punë mirë, ai ka as problemin e atij. Edhe çka? I thot Aliut radhiyallahu anhu sikur njoni ti e shkak për ta pranuar njoni Islamin duar tua, thot është më e mirë për ti se të gjithë devët e kuqe që ekzistojnë to. Me t'i dhonë krejt devët e kuqe që janë to, krejt ti në prona jote, thot kjo nuk është kur gjohën krahasim me atë, se një njeri e ka pranu Islamin edhe shkak ke qenë ti për pranimin e Islamit të ti. Kjo është sevap shumë i madh. Nuk ishte qëllimi pejgamberit e sa me i eliminu ose me i vra njerëzit, me vëmsu realitetin, këtë fe, me vëmsu vadon të të mirën, cilën e kështë përjetu vetë. Këtë iman cilën e kështë përjetu vetë, këtë knaqësi të imanit cilën e kështë përjetu vetë, edhe këtë bindje cilën e kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me atë çka do ndodhe me njerëzit ditën e Kiametit, që për kësaj, ose prej zjarrit ditën e Kiametit, cilën e dinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej kësaj do të shpëtonin njerëzit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur ta kishi ditë ju atë çka e di unë, do të kishi qarë shumë, dhe dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira, edhe do të kishi qarë shumë, do të kishi qesh pak. Sikur ta dishim realitetin e asaj se ku do të shkojmë dhe çka do ndodh me ne. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i bindur 100% me atë çka do ndodhë. Shejtani ja dobson këtë iman njeriu. Edhe njeriu është shkak për të dobësuar imanin e vet, edhe shpesh herë e bën të harrueshme na çka do ndodhe me atë. Jo se nuk e din se ka xhehenem edhe xhenet. Mirë, po prej mëkateve nuk shef edhe mirë. I turbullohet pak. Sa më besimtari fort as më mirë e shef realitetin. Edhe i bindur sikur me e pa 100%. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jetonte sikur me jetu ditën e Kiametit. Edhe i dhimbëshin njerëzit, kur e shefte njeriu duke bërë mëkate ndonjë, i dhimbështe sikur me e pa atë në zjarr të xhehenemit. Ashtu i dhimbështe. Edhe me këtësi e shifte. Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas pejgamber para meje, të cilin e kanë gurzu populli i vet. E kanë gurzu, e kanë përgjakosur. E thot çka bonte? Thot duke e gurzu ata i çonte durën qiell.
thonë o Zot, Rabbi gfir qaumi innahum la ya'lamun. O Zot, fale popullin tim, sa ata nuk e din. Wallahi nuk e din. Sikur ata t'ishin të bindur, kështu thot ki pejgamberi. Edhe kështu është mendimi i shëndosh i njerëzve cilët mendojnë si ç'duhet. Se sikur njeriu ti jeti i bindur 100% se ki do të digjë në zjarrin e xhehenemit, a do të bënte tani mëkat. Me siguri se nuk do të bënte. Mirë po, këta ishin pejgamberët të cilin Allahu i zgjot prej këtij njerëzve edhe jetojshin sikur me jetuar edhe ditën e Kiametit. Edhe ishin të mëshirshëm për njerëzit, ashtu si ja dojshin mirën vetët, va dojshin edhe tjetër. Shumë brengosësht e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe të gjithë pejgamberët më herët. Edhe Allahu ja tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam historinë e pejgamberëve më të hershëm. Çka ka ndodhur me ata dhe popullin e tyre? Që të morë shembull pejgamberi, edhe të morrim shembull ne, se nëse ata kanë bërë dhe një gabim, mos bëjmë ne gabimet e atyre. Nëse ata u bën lëndjekse të zjarit, mos bëjnë ne lëndjekse të zjarit. Gjithashtu me një ajet Allahu e tregon rastin, vicekim disa nga rastet e pejgamberëve më të hershëm se si ata kanë vepruar dhe kanë qenë mëshirshëm, si kanë qenë ata shembull për ummetin e vet, për t'i larguar dhe për t'i nxjerrë prej zjarrit të xhenemit, dhe vetëm punë të njëjtë i bëjnë shpëtuar dhe të jenë banor të xhenetit. Nuhi alayhi salatu wassalam, për të cilën na tregoi Allahu azza wa jalla në Kur'an, Allahu tregon se 950 vjet Nuhi alayhi salatu wassalam ka thirrë në Islam. 950 vjet. Subhanallah. A ka nevojë dikujt t'ia shpjegosh Islamin 950 vjet? Edhe pastaj dikujt i vin keq se dikush dënohet dënim dhëmshëm varr ose ditën e Kiametit. Kur t'ia tregoj zjarrin e xhehenemit, kur t'ia tregoj dënimin e varrit, atëherë shka sikur njeriu pak i duket si shumë e madhe kjo. Allahu krejt mira që dha njeriu. Prandaj këtë tregon edhe Nuhi alayhis salam. Të lexojmë disa ajete në çka ai u është drejtuar popullit. U'budu rabbakum innahu kana ghaffara. O ju njerëz, adhuroni Zotin tuaj, sa ju fal mëkatet. Sa vjet ke bën mëkate? Ke qenë pa asnjë far rend dite, as rend jete. Krejt ata zullume çka i ke bën, ktheju Allahut dhe rrugës Allahut, Allahu t'i fshin krejt. Subhanallah. Me i bo dikuj pa drejtësi kaq, sa vjet, Nuhi alayhi salam, 950 vjet vetë i thira. 950 vjet, ose 100 vjet, ti, të bëjsh zullume dhe Allahu me një rast, të t'i fshin e krejt. Subhanallah, kjo punë shumë e madhe. O ju njerëz, adhuroni Allahun, ktheji Allahut, rrugës Allahut, sa ai është ai që fal. Wa yursilis samaa alaykum midrara. Edhe çka? Wa lishon shijum. Bereqet për ju. Wa yumdidkum bil amwali wal banin, edhe ushton pasuri edhe fëmijë. Këta krejt prej ka. Prej ka gjitha të mira ndonjë. Edhe krejt kjo botë prej ka. Kush i dha këtë? Krejt i dha Allah. Ja ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim. O ti njeri, çka të bëni ti mizor ndaj Allahut tënd? Të ndershëm. Allahu i ndershëm. Ti dha krejt të mira. Pse ti të bësh armiku Allahut? Çka për ku roka, çka gjetë diçka të keqe, që thosh për shkak që kësaj të keqe unë e bëna këtë. Subhanallah. Kur gjo krejt mirat mi ka dhënë. Po përse? Po këtë e ka. Andaj merë dënimin vet. Pse atëherë na vije keq neve? Se dikush kur ta shijojsh, kur ta shofish se çka është dënimi i varrit. Subhanallah, pash një kaset, një djalë i ri 18 vjeçar. Do të dikush më thotë se është e vërtet ajo dishoni, po pa marr parasysh për këtë kemi argumente për Allahut azza wa jall, që tregon jo kët. Ne këtu veç e shohim diçka nga gjurmët që ka kalon ajo. Ki rast.
Mirë po, argumentet për cilën flet Allahu dhe i dërguari i Allahut të tregojnë parafërsisht se dënimin se si është. E kur të ta përjetosh atë do ta shijoj si duhet. Çka thot? Argumentet janë shumë të mirë për rastin me këtë djalin 18 vjeçar i cili futur në varr, edhe për cilin ka dash baba e vet ta nxjerrë edhe njerëz bëjnë disa analiza ku ta di për çka. Edhe kur e nxjerrin prej varri, kjo është edhe incizuar, është në DVD. Djaloshi 18 vjeçar, janë zbarë flokët për 3 orë në varr. Janë zbarë flokët. Gjak ka hunda dhe ka goja si diktohet ku është hunda dhe goja. Ndoshta do ta shihni edhe do të mirë në shembull për asaj. Subhanallah. Rast kur ti me të ardh miza keftira, dikush buhet rinë edhe i fortë. Kush mund të mbone, çka mund të mbone? Subhanallah, një virus të ta lishon Allahu. Si e sulmon këtë virus? Një smundje ta kije, çka bën? Klen mendjes. Vesh me thonë dikush se të vdesish për shkak të kësaj smundje, ti klen mendje. Sëllën kush mund të të vijë? Pastaj kur të vdesish, kjo është realiteti me sa ndët jetosh me atje. Miza me të erë to, mund e përzojsh me. Hes ngrej dorën për zej miza. Të vinë me laqet, të pjeshin edhe të binë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur të ngjoheshte bërtitma e këtij dvaroshurit, si kur të ngjoheshte bërtitma e atij, do të bishin pament. Të fik do të binte njerëzve. Për shkak bërtitmës. Po ku ti ishe ti ai cili duhesh të ekzekutohesh kështu? Çfarë halli është kjo? Më pa duhesh kanë të zvarrën flokët për 3 orë. Çfarë rezultati, çfarë mundimi nëse 100.000 policë vrasin ose njerëz të fortë do të kishin torturuar edhe do të kishin maltretuar deri në atë situatë dhe të kishin ngriç ashtu. Mirë po Allahu bie ka ndonjëherë shembull, ndoshta do të përfiton ai i cili e ka çel zemrën edhe kërkon të përfiton. Ai i cili e ka mshel vetvetes dirët e xhenemit. Që të regon Nuhi a.s. 950 vjet i thirën popullin e vet, edhe i bie argumente se krejt këta mirësi që ka janë dënjoj janë prej Allahut. Edhe mos bëj njerëz mizor, mos bëj armik të Allahut pa kur gjë. Çka ndodhe? Mas 950 vjetëve Nuhi a.s. i humbën shpresën. Edhe Allahu i thot, o Nuh, besoj kush besoj prej popullit tonë, edhe ata cilët më hu mbill më zemrat e atyre u vulosën. Nuk ka nevojë shumë. Nuhi a.s. atëherë si thot Zotit, Rabbi inni da'utuhum lejlen wa nahara. Çfarë mëshire Nuhi a.s. Edhe çfarë pune, çfarë maksimumi ka dhënë për kontribu për popullin e vet. Si u adon të mirën popullit vet? Thot, unë o Zot, jo 950 vjet, po thot, dit e natë i thirësha. Rabbi inni da'utuhum lejlen wa nahara. Dit e natë. Pastaj çka? Çka ishte kthimi prej atyre? Kullama da'utuhum istakbaru kullama da'utuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Sa herë që une i thirësha ata, i thirëshat, e janë i kërkoni falje prej Allahu që t'u falje se nuk i bëni dëm kërkuj pas vetvetes. Çka thon? Ata i mshishin veshët e tyre. Se duan hajër. Nuk don të mirën për vetveten, subhanallahu alazim. S'don të ndëgjoni. Kështu ndodhi edhe kohën e pejgamberit alayhis salam. Për çka u dërgoi ky pejgamber? Për çka torturoheshte? Krejt për të mirën e atyre dhe më në fund mbilli veshët edhe torturonja prapë. Subhanallah. Njeri u zullumqari vetvetes. Allahu nuk e don zullum kërkuar. Sa herë thot edhe çka, po si mshishin veshët, edhe teshat e tyre mbi kokat e atyre që mos e ngjojnë edhe hikshin. Pse se ki jashtë prapë do të na thirrën. Përderisa Allahu çoi dënim atyre, edhe kur e çoi dënimin, i tha Nuhit alayhis salam, plus edhe një sprovë për besimtarët. Bëni anije mes vendit thatë, s'ka as ujë as. Ani vendi pak i nalt. Bëni anije aty, vishin qafirat edhe luajshin me Nuhin alayhis salam. Një pitire dhe gjali vetë, të shini të buë këto, thë. A buët anija, a lundron anija në përthati? Thët, lundron edhe në përthati. Dhe të lundrone, inshallah, edhe jo se dhe të lundrone.
u tregon se do të lundrone, se Allahu do të çonte shi prej toke dhe prej qielli, edhe do të lundrone ani edhe do të mbiten krejt. I tregon se çka do ndodhe. Që kjo do ndodhe. Atëherë çka? Kur i humbin shpresat, edhe popujt e pejgamberëve më herët çka thonë? Po na bjerë këtë argument, ata va kanë sjell argumente. Na bjerë edhe këtë çka ka ndodhur, domethënë për mucizëve të pejgamberëve. Edhe çka? Nuk jo fri me këtë. Thuaj atij Zotit ton le na lishone atë shiun, se ne na teçëm për shi. Ne duhet shihet ato është. Le lishone Allah shi se çfarë të presim. Ki thot kjo do të jetë dënim për ju. Çfarë dënim e presim ne? Luajnë me Nuhin alayhis. Subhanallah. Populli i pejgamberëve të tjerë, për Salihut alayhis salam, Hudit alayhis salam, çka? Thot thuaj Zotit ton, çka pret mo me atë dënimin. Pikuri e të në thonë, le në dënone, bujrën mo, hajtë shumë që këtë ndodhe. Subhanallah il adhim. E kërkojnë, vetë e kërkojnë dënimin Allah. A nuk është Allahu i mëshirshëm. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë ka qenë me sahabët e vetë. Gjatë luftës, edhe një grua e ka humbur djalin e vetë. Edhe shkon, sikur me elon mendja, mes plagosurve. Nëse këtë rast, kur kjo ishte e përmalluar deri në pikë të fundit, për djalin e vetë, për fëmijën e vet. Çka mendoni? A do ta kishte hudh kjo fëmijën e vet zjarr në këtë rast? Asnjëherë, sahabët thonë, ja Rasulullah, kjo ta hudhë zjarr, ta gjegë djalin e vet asnjëherë. Se sa më mëshirshëm kjo për djalin e vet. Allahu është më i mëshirshëm për robët e vet se kjo për birin e saj. Kjo ka qenë shkak për të lind djali ose fëmija. Mirë po krejt ai cili e krijoi fëmijën. Deri kur do të vdesë ky fëmijë, kush e mban? Krejt Allahu. E mirëmban, e krijoi dhe e mirëmban krejt Allahu. Është tash ky është më i mëshirshëm se nona për birin e vet. Subhanallah. Pastaj çka? Kur njerëzit bëhen çaj zullumtjar të vetvetes, edhe e kërkojnë vetë dënimin, edhe Allahu vaçoi. E një prej atyre që e meritoi këtë dënim, edhe ky është dënim i lehtë, nuk është shumë i rëndë krahasim me atë çka do ndodhe. Se këta dënime që ndihmon Allahu ndinjo, këta janë dënime që ti kujtohen njerëzit, ka dalë se ka dënim. Mos kujtoni se s'ka asnjëherë dënim. Çfarë fe ka dënim të keqe? Që ti kujtohet e keqja më e madhe. Edhe një prej atyre cilin nuk e pranoi të hipën anije me Nuhin alayhis salam, edhe as që besoi besimin e atij, ishte edhe djali vet. Pastaj shkurtimisht djali i Nuhit alayhis salam, kur e thirri Nuhi alayhis salam, ai tha unë do të hip në kodër natë. Thot do shpëtoj pikë të ujit, palesa të buhet, thot asnjëherë ujiti nuk ka mbriqur që të kalon në kodra. Thot dhe me një kodër më të lartë edhe çka bën. Edhe si thot Allahu, edhe unë ndahu dalga mes Nuhit edhe djalit. Kur e pa Nuhi se u humbë shpresa, shkoi djali i këtij. Çka thot? O Zot, ti premtove mua se do të mbrojsh familjen time. Do të më mbrojsh familjen time. Thot o Nuh, ai nuk është prej familjes tonë. Innehu laysa min ahlik. Ai nuk është prej familjes tonë. Por çka? Si nuk është prej familjes? Djalë cili ka lind pi Nuhit alayhis salam. Mirë po Nuhi alayhis salam ka qenë shkak për daljen e atij ndinjo. Edhe nuk është krejt peshorja ditën e kiametit edhe këtë botë është se kush do të shpëtone. Ajo është familje e Allahut edhe pejgamberit, edhe është për familjes islamit, edhe ai cili nuk është musliman edhe armik i islamit, kjo është çdo shumë dalë njerëzit. Musliman dhe jo musliman. A ka lidhje familjare me siguri se ka, se ti Allahut ka bërë shkak. Mirë po, nuk është ajo i cila i ndan grupet. Grupin e ndan islamit dhe jo islamit. Edhe çka ndodhi? U mbit djali i Nuhit alayhis salam. Çka mundi të bëne baba e vet për djalin e vet? Sa është i mëshirshëm? Çka mund të bëni? Mirë po Allahu ala më i mëshirshëm, mirë po e dënoi. Me dënimin e njënit duhet marrin shembull krejt tjerët, mirë po s'marrin shembull. Nuk marrin shembull njerëzit për atë. E dënoi Allahu se me të vërtetë meritonte dënimin. Tu ja dhon krejt mirat, cilët mira se japë kush tjetër pas Allahut dënjo, edhe bëhesh armik me Allahut, atëherë ta meriton dënimin. Këta janë njerëzit ma meritorë që duhet pasuar. Nga se Allahu jo rasisht i zgjedh ta njerëz. Edhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mëson edhe sahabët e vet se si të jenë
njerëz të mëshirshëm për tjerët. Si t'u mësojnë të mirën njerëzve edhe si t'u adon tjerëve të mirën cilën ja duan vetvete. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk beson, nuk është besimtar dikush prej jush i cili nuk i adon vllahut vet mirën çashtu si adon vetvetes. Subhanallah. Nëse e shef këtë iman që e ka kërku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për sahabët, si mendoni ke kush do ta gjeni? Shpeshherë xhollarët thonë, al ulama warathatul anbiya, dietarët janë pasues pejgamberëve. Për çka? Për të lavdëruar. Lena Allahu le të lavdëron edhe le të shpërblen. Për të lavdëruar, kur të vijnë puna se ti t'jesh ai i cili ta vlijosh veten për hir të vllaut ton, një muslimani, atë jo. Atë jo, ama për të lavdëruar po, do t'i shfrytëzojmë argumentin. Kur do t'jesh si ka vepruar pejgamberi dhe sahabët, si kanë qenë sahabët vllau për vllau, dhe si ja kanë dashur mirën njëri tjetrin, edhe ti do t'jesh si ata, atëherë lavdëro me këtë jetë. Me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndodhen prej sahabëve kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bën hijrat në Medinë, janë ndarë gjysmën e shtëpisë si apo atij tjetrit. Ja don mirën si ja don vetvetes. Në situatë e vështirë, kush e bën sot për muslimanë? Kjo është ajo ki hall i ummetit për ta qarë. Nuk kanë pris musliman. Nuk kanë njeri cili mirët për shembull. Nuk ka njeri shembulltir. Shpesh njerëzve kur u fol për islam, çka thot? Kjo sikur më tregon një film. Kjo me siguri se kam pa shumë filma, shumë herë kur i shef xhoja, ndonjëherë kur edhe emision dokumentar kur shef, i duket se si filmi. E thotë, "Fare pa ka ndodhur në vërtet." Si jam shumë me rena dhe me filma edhe me kamuflazhe. Kretë gjonat bën jo reale. Tregohet islami kretë si kur në film. Dhe me çka? Me aktrim. Subhanallah. Ku është islami i vërtet cëllën e jeton një njeri edhe të marrë shembull prej asaj? A keni pa edhe një njeri cëllën merr lakmi prej familjes atij se jeton me islam si duhet? Të falim 5 kohë namaz krejt familjarët e atij, cëllët kanë himbi lik. Mos kejet harame cëllët duket prej familjes atij. A keni pa edhe kohë? Dhe një hosh nuk foli për xhamatlit thjesht. S'ka kjo vallahi. Po pse? Dikush edhe si arsjeton shumica. Arsjeton thot se udhëzimi i Allahut, Allahu e udhëzon cëllën. A ke qenë ti shkak për të udhëzuar? Pse kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Medinë, nuk ka dalë dënjoni prej bijve të sahabëve dalë mushrik bëhet. Pse kanë punuar maksimumin? Kur do ta punosh maksimumin, wallahi Allah i sta hukmundin. A besu Zot ai punohet i maksimumin. Keni pa edhe një pi Medinë dalë murtet për fëmijëve të sahabëve shkonin? A dalin tulli drogirasha pi fëmijëve muslimanëve dhe hoxhallarëve? Ose tulli harambasha me thonë më mirë. Dalin plot. Pse se nuk ja jep kontributin e duhur. Edhe Allahu se rezultatin çka i kërkon. Çka kërkohet. E kur kështu njerëzit do të jenë, dua duan të mirën vetes, pastaj dua duan mirën edhe tjerëve, kështu do të jenë udhëheqës në tokë. Edhe nuk do të pasojnë shpesh herë pse njerëzit veprojnë edhe shkatrohen sikur është shkatruar Perëndimi. Pse njerëzit e largohen nga feja e Allahut. A shihni jo njerëz. Ne jetojmë me një rreth, për cilin ne jemi të obliguar për këtë rreth. Për këtë do të na pjesë Allahu neve. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Secili prej jush është përgjegjës, është bari. Edhe secili bari do të përgjigjet për kopën e vet. Ne jetojmë këtë rreth. A shihni se për 10 vjet, 10 vjet, 5 vjet, dallimi 5 vjet i popullatës tonë. Për 5 vjet çfarë dallimi ka? Shkojnë duke u shkatruar. Tu li moda vin pe ku për Perëndimin. Nuk e shef njonin një grup baram trish, shofin se ka marrë një mod baram për muslimanëve, mashallah. Diçka dëni cilësit muslimanëve. Nëse mjekër dikush ka lishu, subhanallah il adhim. Një sunnet pejgamberit alayhis salam, nëse mblidhen krejt njerëzit, musliman nëse jo musliman se ne mohojnë se këtë ka dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mjekrën, edhe e kanë nxit për ta lishuar mjekrën. Kërkush se ne mohon. Mirë, po nëse dikush e lishon, nuk i lën shejtani rahat.
krejt sulmojnë ka ju. Subhanallah ladhi. S'kan bet tjetër. U prish krejt ummeti. Jënë duke shku për zjarë xhehenemit. Jënë të afru afër bregut për t'hinë xhehenem. Kërkush nuk i dridhet pak zemra. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ai cili shef për juve një të keqe, le ta largon me dorën e vet. Kush e bën këtë? A be thatë unë shpëtoj e lejnë në xhenem. Wallahi kjo është dobësia e imanit, wallahi. Hoxha e shef familjen e vet të bëhet tulli katastrofa. Në shpinë e hoxhës bëhen dars me çka mos? Edhe çka? A be thot, çashtu është koha kitë bëj. Wallahi nëse ti ja ke nështru veten edhe familjen tonëve, njerëzve që të udhëheqin për në xhehenem, Allah që joftë lene këtë atë mështur se unë jam udhëheqës i fesë. Nëse ti nuk i e prisi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo ishte krejt ajo e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Khairul quruni qarni. Gjenerata më e mirë është gjenerata ime, dhe arriti qëllimit pejgamberit. Ti bëni sahabët udhëheqës. Omeri radiallahu anhu. Pse ti mos e bësh shembull djalin ose vajzën tonë, që ai ti jetë shembull krejt shkollën se ç'është si vendon hijabi. Ç'është jeton muslimani edhe i ndershëm. Jo të bëhet vajza e hoxhës kur për cëllën marrin shembull krejt tjerët edhe ta shfrinë epshin e vet me. Ose ti shfrin shiqimet e veta në haram edhe ajo ti jetë shkak për atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja arriti që sahabët i bënë njerëz kri për të udhëheq popull. Çon Omeri radiallahu anhu 4 prej sahabe, 4. Me një ushtri. Komandantit muslimanëve në atë ushtri. Thot kom çu 4000 vetë. Me një letër edhe thot mëse qilë një letrën ju, jep një drejt komandant. 4000 vetë, edhe për këtë një dietar ka bën një ligjerat, rajulun elf. Njeriu i cili vlen 1000. Një njeri vlen 1000, vlen 1000. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an-nasu ka ibilin 100. Njerëzit janë si devët kur janë 100. 100 deve, një mashkull duhet të jetë, 100 dimeshkuj në atë grup deveve dhe vritën. A ke njerëzit bën 100 gradë, 100 burra me qenë përzim, subhanallah, fitra e devës është më e pastër se sa njerëzit që kanë rrinë hallin ku jetojmë e situatës ku jetojmë ne. Nëse këta devët kur janë 101, njona ju udhëheqen. Kështu janë njerëzit. Nëse e shohin një të keqe krejt mas asaj të keqes, duke mos analizuar çka janë mirat e asaj edhe çka janë këqijat e asaj. Mos i jetë ki ai cili e vlerëson, edhe pse ti mos i je shembull ti je çit. Pse dikush tjetër na bjerë modën? Pse dikush tjetër na mëson se si veshet? A nuk na mësoi Allahu i cili na krijoi? Kina dalë zhveshur edhe na mësoi se si duhet veshen, edhe të vinë dikush tjetër, thotë jo kështu se ti duhet veshesh. Mirë po thotë ka diçka më të mirë. Subhanallah, Allahu se ka ditë se çka është më e mirë për ti. Edhe le të na mësoni perëndimi edhe ata që do të jenë lënë djegse zjarrit. Nëse pranon dikush që ti jetë ki pasus, edhe që dërzone mendën e vet, dikuj tjetër, edhe të manipulone dikush me mendën e vet, edhe t'ja fuse atë diskun mrenda në kri, si kur kompjuterit, edhe shka i futën disk që atë dhe ta qese. Nëse fut disk me filma nuk qëtë koronat e të lexosh. E kështu dikush ja ka nështru vetën Evropës. Edhe fatkeqësisht prej atyre cilët i udhëheqin umetin muslimanëve sot vendet tona. Çka thot Evropa? A nuk e dim, wallahi, me pjetë të çka janë detalet e kësaj çka kërkon Evropa për ti, nuk e dim. Kresore, krejt çka thot Evropa, amanna wa saddaqna. E murëm për Zot. Besuam sinqerisht. Edhe e vërtetojmë atë çka kemi besuar. Subhanallah. Edhe pse ata mund të shtin zjarr, po, që ja hadithi ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do t'i pasoni hap pas hapi. Nëse hin bir të ardhucës, kur gjove nuk ka atë, ajo ardhuca shpëjen e vet e ka atë. Këtë njerëzit ma frekt hin atë. Subhanallahu, po çdo bësh te kish për asaj, nuk merr mrenda se çka ç'është bir ardhucës. Ku të hinin në Evropë, prap do i vetni vendet tuaja. Mirë pa bonja ju vet jeni shembull, që të jepni shembull Evropës, marrë diçka për ju. Po s'ka shembull tjetër. Nuk ka shembull tjetër ku mund të mbesë lakmi Evropës për pranu për muslimanëve. Se ata vetë e kanë lënë islamin. Wallahi, thot Sheikh Bin Baz, rahimahullah, një prej dietarëve që i vdiq. Thot wallahi, betohet në Allah. Sikur ta dishin qafirat, islamin që ashtu si që është islami, jo sikur e shohin ata tek njerëzit, thot wallahi shumica do ta kishin pranuar islamin.
Se thot Allahu ka thonë krejt vëmendje që ndoshën. Pse ata mos e pranojnë? Nuk janë budalla njerëzit, s'kan as gjon të mangët. Krejt janë mençët. Mirë po çka kjo xhona që i konvenon tamam për mendet e atine su kam ri si duhen. E kam pak me vjegla. Marrin shembull me muslimanëve, shefaj muslimani do të hinë në Evropë, shkon në subhanallahu, pse Evropa deri shtas se pranoi Islamin. Sa muslimanë janë atje? Kanë shkuar në kohën e sahabëve. Kjo është ai realiteti me sunetit tonë edhe gjeneratës pejgamberit sa. Gjenerata më e mirë është gjenerata ime. Pastaj ajo që vjen mas, ajo që vjen mas. E pastaj ku është gjenerata jonë? Shumë shtete muslimash, Indonezia, Malezia, shtetet në tonë ka Afrika veriore, e kanë pranuar Islamin, Algjeria, çka janë Algjeria? Maroko, Tunizia. Për çka e kanë pranuar Islamin? 200 milion popullat sot është veç Indonezia. E ka pranuar Islamin pikuj prej tregtarëve musliman. Shembulltir kanë qenë sahabët, ka shku ka bënë tregti. Për çështje dinjos ka shku. Edhe i ka dhënë shembull, edhe sot të bëhet shkak dikush prej sahabëve 3, 4, 5, o bën bëhet shkak që shtet sot me 200 milion jeton edhe shtet islam. Thot shtet muslimash. Mirë po këta burra kanë vdek. Jo kanë vdek, ka dikun. Dikush ka mundësi me po duhet nxitet. Është tash fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Përkujton, se përkujtimi u bën dobi besimtarëve. Me punë të mira vëllezër rritet imani. Kur do të veprone punë mira, edhe të përkujtohet në atë cilën është në fenë e Allahut, me siguri se edhe ne mund të arrijmë atë sukses. Edhe ata kanë qenë njerëz në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët kanë arrijë sundojnë botën, edhe ne sot jemi njerëz, do të thonë mund të veprojmë edhe Allahu na jep rezultat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر